Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në Euronews Albania. Është shtunora 20:00 dhe mbrëmjen e sotme ne do të trajtojmë një nga ngjarjet më të rëndësishme të kësaj jave, siç bëjmë zakonisht të shtunave dhe të dielave në review, po ku do të mbështetemi dhe çfarë do të analizojmë ne sot? Në fakt nuk është një ngjarje e rëndësishme vetëm e kësaj jave, ajo këtë javë le të themi ka pasur një nga vazhdimet e saj dhe ka të bëj pikërisht me masën e arrestit shtëpiak për Ervin Muçën, i cili është personi në hetim edhe me një akuzë nga Prokuroria e Tiranës për një çështje e cila nuk është as e kësaj jave, as e këtij muaji, por le të themi është një çështje e të gjithë këtij sezoni televiziv. Kujtoj për gjithë ata që na kanë ndjekur, por edhe për ata që janë bashkuar vonë me ne, që review-ja këtë sezon ka nisur me një nga çështjet që sot është edhe kryefjala e politikës, vjedhja apo çështja dhe problematika e daljes së të dhënave nga sistemi Teams. Çfarë është e re gjatë kësaj jave? Është pikërisht masa e arrestit për Ervin Muçën. Do të bëjmë një rikapitulim të gjithë çfarë ka ndodhur gjatë këtij viti, përfshi këtu edhe detajet që me sa duket përmban hetimi i prokurorisë së Tiranës dhe për të kuptuar e për të analizuar nëpërmjet këtyre detajeve, për të kuptuar se çfarë ka ndodhur, cila ka qenë skema, cili ka qenë qëllimi që Ervin Muça ka bërë gjithë këtë operacion, le të themi, për marrjen apo për backupin apo për kopimin e të dhënave të një sistemi aq sensitive dhe sekrete dhe të një rëndësie të veçantë për shtetin shqiptar nga më të lartat, siç është sistemi Teams, dhe më pas do të kemi mundësi nëpërmjet të ftuarve të ngrem pyetje nëse kjo është një skemë organizuar mirë dhe apo shkon, a është kjo në zbardhje dhe në zgjidhje të saj apo është vetëm në fillime. Menjëherë pas siglas. Kam në studio një pjesë të ftuarve, miq të programit, një tjetër do të bashkohet me ne për pak, Ferdinand Dervishi, gazetar nga Report TV. Mirëmbrëma Ferdi, mirë se erdhe. Ne kemi nisur bashkë çështjen e Teamsit, le të themi, me sa kemi ndjekur që në verën e vitit të kaluar kemi qenë të gjithë me pushime kur një statusi juaj edhe një email që ka qarkulluar nëpër media, le të themi, ishte këmbana e parë alarmit që kishte ndodhur diçka shumë e rëndë në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Kështu që shumë kënaqësi që do të bëjmë edhe një herë një ri analiz, po edhe shtes me detajet të tjera të gjithë kësa ngjarje. Dritan Laçi po ashtu është me ne mbrëmjen e sotme nga shënjeste në News 24. Edhe ata e kanë ndjekur, le të themi, si ekip ditët e fundit dhe e kanë pasuruar, e kanë shtuar me detaje, do të na ndihmoj shumë për shpjegimin edhe lidhjen e të gjitha detajeve me njëra tjetrën, sepse kjo është një ngjarje me shumë detaje teknike mbi të gjitha dhe le të themi ka nevojë për një shpjegim të mirë. Ndërkohë kam në studio zotin Arjan Hoxha, ish drejtues i lartë i policisë së shtetit. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. E njeh shumë mirë policinë e shtetit dhe do të na ndihmosh zoti Hoxha, besoj, përveç me dijenin që ke për rastin në fjalë, për dosjen në fjalë, për ngjarjen apo skandalin në fjalë, edhe për mënyrën se si duhet të funksionojë sipas ligjeve dhe të gjitha rregulloreve policia e shtetit sa i përket emërimeve, sepse këtu ka disa problematika në këtë ngjarje, përveç aktit në vetvete, edhe gjithë operacionit në thonjza që ka nisur për të bërë vitin e kaluar, në datën 2 gusht të vitit 2023, të bëhet në policinë e shtetit drejtuar kjo operacion nga drejtori i asaj kohe, zoti Muçaj, i cili sot është në akuzë, sigurisht që aty pas, në momentin që analizohen të gjitha detajet, nuk është vetëm ajo problematika, por problematika tjetër shkon tek mënyra se si është emëruar Ervin Muça dhe jo vetëm ai, por një seri e gjatë funksionarësh në policinë e shtetit, në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, me detyra të veçanta dhe të rëndësishme kryesisht teknike dhe teknologjike që i përkasin pikërisht sektorit të teknologjisë së informacionit. Do të bashkohet me ne pas pak edhe Ervin Karamuça, por ndërkohë e kam shumë të rëndësishme në hyrjet programit ndihmën e regjisë, sepse dua të bëjmë një le të themi kthim në detaje. Si nisi kjo histori në fillimet e veta? Është një ngjarje që sot e flasin të gjithë. Sot e flet politika, ka ngritur një komision hetimor parlamentar. Por në gusht të vitit të kaluar, ishte një ngjarje që le të themi të gjithë kishin dyshime nëse ishte një alarm false, nëse ishte një fake news, apo nëse ishte vërtet skandali më i madh i kohëve të fundit që po ndodhte në policinë e shtetit.
Në fakt, le temi, si që thashe dhe pak për para më zonë, dervishi, kemi qënë të gjithë me pushime, kur kemi par një e-mail që ka qarkulluar në media në atë kohë, një e-mail i cili, le të themi, ishte nisur nga një punonjës i policisë së shtetit dhe denonconte një skandal vjedhje në zyrat e policisë së shtetit. Ka cituar datën në këtë e-mail personi cili ka dashur të mbetet anonim, data është 2/8/2023, pikërisht data 2 gusht i vitit kaluar, ku ai thekson se drejtori Departamentit të Teknologjisë së Informacionit në Policinë e Shtetit, i sapo emëruar disa ditë përpara se të vijë ministër Tauland Balla, flitet pikërisht për Ervin Muçën, urdhëroi verbalisht gjithë punonjësit e databazës dhe të serverave që të kryejnë eksportim të menjëhershëm të gjithë bazës së të dhënave të Teamsit në një hard disk të jashtëm të një USB-je të madhe që mbahej në xhep nga ky person, ku përfshihen hyrje-dalje të personave, dokumentat biometrik, generalitetet, ngjarjet kriminale dhe jo kriminale, aksionet e policisë, dosjet hetimore, lista terroristësh, gjobat e makinave, informacion territorial sekret e të tjerë. Dhe ka bërë një shpjegim se çfarë të dhënash pretendonte zoti Muça të merrte apo nisi të merrte në atë operacion që u denoncua fillimisht nga ky email anonim i një punonjësi të policisë së shtetit, një email që qarkulloi jo vetëm nëpër media, por që shkoi edhe në nivelet më të larta të drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit deri tek drejtori i përgjithshëm. Si e mësuam ne, le të themi në media apo edhe publiku, nëse arritit perceptonte diçka në ko reale pikërisht për këto data, ishte Fred Dervishi, i cili në fakt vlen për të përgëzuar për nuhatjen që ky email dhe gjithë informacionin base konfidencial që ai kishte në lidhje me këtë skandal, ishte në fakt një nga skandalet që vonë do të kuptonim për masat reale të ti. Çfarë po ndodh, thoshte Dervishi në atë kohë, viden të dhënat e sistemi Teams dhe skandali mbyllet. Dhe me radh ka shpjeguar realisht për çfarë bëhet fjalë, po ishte vetëm data vetëm 4 gusht dhe ishte shumë herët për të kuptuar për masat e këtij skandali. Sigurisht që më pas ky email apo ky status, kjo këmbanë zoti Dervishi nuk mbeti me aq. Kishte ditë të qeta, por ishte shumë i shpejt reagimi ambasadës amerikane në atë kohë. Ishte i dërguari me punë ambasadës amerikane në Tiranë, zoti McDowell, i cili u takua në 17 gusht, pak ditë pasi ka ndodhur skandali, me ministrin e Brendshëm Tauland Balla dhe në mënyrë shumë të dukshme, ky takim i të ngarkuarit me punë të ambasadës Shteteve të Bashkuara të Amerikës me ministrin e Brendshëm nuk mbeti në nivel konfidencial apo le themi të një rutine zyrtare të takimeve me drejtuesit e lartë të shtetit shqiptar apo të zotit Balla në rastin konkret, por u mbështet me një njoftim që donte të theksonte diçka. Donte të theksonte pikërisht shqetësimin që McDowell edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet ambasadës kishin për ndërhyrjen e raportuar në sistemin Teams në policinë e shtetit. Ai nxiti një hetim të shpejtë dhe gjithanshëm dhe se theksoi rëndësinë që ka mbrojtja të dhënave vetjake sensitive, përfshi edhe qytetarëve amerikanë në Shqipëri. McDowell i tha gjithashtu ministrit Balla në një formë porosie publike që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të gatshme ta mbështesin ministrin dhe policinë e shtetit në hetimin e tyre, por duke theksuar gjithmonë rëndësinë që kishte kjo çështje dhe hetimi i saj deri në fund në mënyrë të pandshme dhe profesionale i këtij skandali apo i këtij shqetësimi. Ishte data 17 gusht, kur u bë ky njoftim edhe ky takim përkatësisht, sigurisht që e kaluan në heshtje zyrtarët e lartë, qoftë zoti Balla, qoftë kryeministri Rama, po të gjendur përballë gazetarëve në një raportim tjetër rutinë në datën 25 gusht, në mos gaboj, ata ju përgjigjen pyetjeve të gazetarëve në lidhje me këtë skandal dhe rëndësinë që i kishte dhënë ambasada e Shteteve të Bashkuara nëpërmjet këtij njoftimi, këtij skandali. Ja çfarë tha kryeministri në atë kohë, por edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla në një lloj mënyre për ta shpjeguar pak, se ne do ta rikthejmë atë shpjegim të kryeministrit tani, ishte asgjë për të shqetësuar. Po e ndjekim. Pati më parë, kur ambasada amerikane publikisht preu shqetësim për dhënat abuzive ose abuzim në dhënat e sistemit Teams. Këto fakte të ngjarja kanë zbreu krenarin tuaj për policinë e shtetit? Për të dytën, nuk ka asnjë arsye për të shqetësuar, është e gjitha një histori e
nxjerrë dhe manipuluar nga njerëz që kanë humbur praktikisht pushtetin mbi ato dhëna në policinë e shtetit. Sepse hetimi i brendshëm është kryer i plot, dhe s'ka asnjë qëllësi. Nuk jam ndjenjë të integratet të ambasadorit amerikan, se s'kemi ambasador amerikan për momentin, po nuk kam ndjenjë kësaj edhe kuptoj pse i dërguar me punë, pas ka bërë deklaratë për të gjë, ndërkohë që me ta ne kemi komunikim vazhdueshëm dhe janë dhënë gjëra sqarime që nuk ka asgjë. Don, ajo ngjarja e rënë nuk ka ndodhur, se s'ka pas as mundësi të ndodhi, sepse në përpjekjen për të bërë backupin, ka dalë që s'ka backup fare. Kështu që është një problem teknik i brendshëm, ata kanë punën e tyre, dhe në atë punë ata janë monitoruar dhe hetimi është bërë, kështu që është një krizë tonë. Amerikanët kanë arur zyrtarisht tek ju për t'ju thënë se ishin shqetësuar se kanë rritur dhënat e sistemit Teams. Kryeministri na u zotua që asnjë dhënë nuk është keq përdorur dhe nuk ka pasur asnjë problem aty, por ndërkohë AMP-ja ka bërë kallëzim në prokurori. Në qoftë se fakti nuk ka ndodhur siç kryeministri doli në konkluzion, pse ka shkuar në prokurori çështi? Faleminderit. Tani ju bëni dhe pyetjet, jepni dhe përgjigjet. Nuk ekziston asnjë prej atyre shqetësimeve që Gjoja ka pasur rrëdhje të dhënave nga sistemi Teams, edhe pretendime që janë ngritur në fund muajit korrik apo në fillim të muajit gusht. E vërteta është që ndërsa një ekip i ri brenda drejtorisë përgjithshme të policisë nga qershori ka marrë përsipër një ndryshim tërësor të mënyrës administrimit në aspektin teknik dhe në aspektin e sigurisë, natyrshëm që ndodh që ata që janë larguar mund të kenë kritika, mund të kenë dhe ankesa, mund ngrenë dhe dyshime për punën që bëjnë ata që kanë marrë përsipër këtë detyrë. Por duhet garantojë çdo qytetar të Republikës Shqipërisë se asnjë e dhënë nga Teams-i nuk ka rrëdhur dhe nuk ka pasur asnjë problem aty. Lidhur me atë që ju thoni për kallëzim, nuk është vërtet që ka një kallëzim, por unë kam kërkuar që të dhënat që ka disponuar agjencia mbikëqyrjes policore të vlerësohen dhe nga ana e prokurorisë, nëse ka ndonjë element, dhe kjo është një standard i ri që do të jetë dhe do të vendoset në të gjitha strukturat e varësisë ku unë kam nderin të drejtoj, që në të gjitha rastet, edhe kur nuk ka një bindje që ka element veprës penale, përsëri kjo t'i vihet prokurorisë për t'u vlerësuar. Kështu thoshte ministri i Brendshëm, kështu fliste kryeministri në atë kohë. Sot shumë gjëra kanë ndryshuar dhe nuk po flas vetëm për nivelin politik, apo le të themi ajo çfarë pritet të ndodhë në komisionin hetimor parlamentar për sistemin Teams apo për skandalin e sistemit Teams, po për sa i përket vetëm institucioneve ligjzbatuese apo atyre të hetimit, siç është prokuroria e Tiranës, e cila me sa duket e ka konfirmuar faktin penal apo dyshimin e arsyeshëm se Ervin Muça, le të themi, ka ndërhyrë në mënyrë të paligjshme në sistemin e rëndësisë së veçantë siç është Teamsi dhe ka kryer aty një operacion i cili është ende në hetim dhe kjo vërtetohet me faktin që prokuroria e ka nisur këtë hetim, ka një akuzë dhe ka marrë një mas sigurie për Ervin Muçën. Po sigurisht mbas këtyre deklaratave dhe shumë ditë përpara brenda policisë së shtetit ndodhen shumë gjëra. Le të themi aty kishte një tension edhe një rrëmuj që pak dukej jashtë dyerve dhe dritareve të atij institucioni, ku le të themi drejtuesit më të lartë të shtetit mundoheshin të tregonin që aty s'po ndodhte asnjë gjë dhe s'kishte asnjë gjë për të shqetësuar. Në fakt, që atë ditë, i gjithë ky operacion që është realizuar në atë kohë nga Ervin Muça ka hasur në një rezistencë jo të vogël nga shumë persona që kanë pasur detyra dhe le të themi kanë qenë të detyruar nga zoti Muça për të ndërhyrë edhe për të bërë bashkëpunëtor të një operacioni as pak të thjeshtë. Ishte në atë
këto ditë drejtoria për hetimin e krimeve kibernetike, ajo që bëri gjithë dokumentimin e gjithë lëvizjeve që kishin ndodhur në drejtorin e teknologjisë informacionit në policinë e shtetit dhe madje bëri edhe një raport të cilin ja referoi për referim të veprës penale prokurorisë së Tiranës, e cila më pas futi edhe Agjencinë e Mbrojtjes Policore, e cila me këtë detyrim hartoi një raport mbasi mori në pyetje të gjithë personat të cilët kishin qenë aty atë ditë dhe kishin kryer veprime dhe le të themi ne sot kemi dy raporte, është edhe raporti që ka bërë drejtoria për hetimin e krimeve kibernetike menjëherë në ato ditë në muajin gusht, në datën 8 saktësisht është hartuar i gjithë ky raport që ishte dorëzuar prokurorisë së Tiranës edhe më pas edhe Agjencia e Mbrojtjes Policore. Në këto raporte qartësohet shumë me detaje se çfarë ka ndodhur nga data 2 gusht, nga mesdita e datës 2 gusht më sakt, gjithë orët e natës deri të nesërme në datën 3 gusht. Le themi një operacion i nisur nga Ervin Muça, që kishte hasur rezistencë nga Ardit Muço, Ervin Muça në pozicionin e drejtorit të sistemeve, ndërsa Ardit Muço në pozicionin e shefit të sistemeve. Le themi kishte qenë zoti Muço, po e kam fjalën për Arditin se kanë mbiemrat pak të ngjashëm. Në pozitën e shefit sistemeve kishte bërë rezistencë ndaj urdhrave të drejtorit për të kryer këtë operacion të backupit apo të transferimit të dhënave të Teamsit në një hard disk të jashtëm dhe jo brenda sistemit dhe përveç të tjera shkrit e dërguar një email deri tek drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit që po ndodh një procedurë e cila është e palishme, e parregullt dhe që nuk duhet bërë. Po këtë email ai u dërgoi edhe le të themi kolegëve apo vartësve të tij, të cilët ishin nën presion nga drejtori Muça për ta kryer këtë operacion dhe në këtë email Ardit Muça i lajmëronte të gjithë vartësit e tij se kjo ishte një procedurë që nuk duhej kryer dhe duhet kishin shumë kujdes sepse ishte e palishme. Më pas në këto raporte që ne do të kemi mundësi të analizojmë edhe me të ftuarit, ka detaje se çfarë kanë deklaruar të gjithë ata që e kanë kryer le të themi këtë operacion në urdhrin e Ervin Muças i cili sot është në arrest shtëpi edhe në akuzë për këtë veprim të palishëm që ka kryer në datën 2 gusht në sistemin Teams dhe sigurisht që nën presionin e medjave në atë kohë, në ato ditë kishte edhe disa reagime të tjera. Ervin Muça e quajti komplet një tymnaj, bari ka ngjyrë blu, tha Gomari, ai që thoshte e ke gabim është i gjelbër, dënojnë, ndërsa Gomari vazhdonte të pëlliste i lumtur për fitoren. Ky ishte reagimi i Ervin Muças në atë kohë, në datën 23 gusht, me aq le të themi akuza publike sa kishte në drejtim të tij për këtë operacion të kryer, akuzohet mund drejtuesi i lart i policisë së shtetit se pas kërkëshamar të dhënat e sistemit Teams në një USB, gënjeshtër të dënat e Teamsit, as janë transferuar, as janë tjetërsuar. Porositësve për endjen e rjetave të shpifjeve u them vetëm se magjit vudu në teknologji nuk funksionojnë dhe do të kthehen kundër. Vazhdonte me detaje që nuk besoj është nevoja që t'i ripërsërisim, por në kaq muaj sa kanë kaluar, kjo pjesë e deklaratës së tij që të dhënat e Teamsit as janë transferuar, as janë tjetërsuar, mund ta themi me bindje sot që ka rënë poshtë, sepse duket qartë që edhe në deklarimet që ai ka bërë në ato ditë në AMP, të paktën që ka bërë le të themi një hetim para prak të asaj situate, ai edhe punonjësit e tjerë kanë deklaruar se i gjithë operacioni ka nisur të kryhet, të dhënat janë transferuar në USB të jashtme, nuk kanë arritur të bëjnë gjithë procesin, por vetëm 500 GB kanë arritur të kalojnë në një, le themi, të transferohen, dhe më pas procesi nuk ka shkuar dorë deri në fund për shkak të problematikave të teknologjisë që sigurisht nuk mund t'i analizojmë dot sot, o jo të paktën unë me detaje. Por, nuk është ky i vetmi problem. Problemi tjetër është, dhe që sigurisht u ngrit në atë kohë edhe në review në panelin që ne kishim në studio, por edhe më pas për mënyrën se si Ervin Muça, por jo vetëm ai, me sa duket tani që ka kaluar mjaftueshëm kohë për t'i kuptuar dhe për t'i lidhur gjërat, edhe pjesa tjetër e ekipit me të cilin ai arriti ta niste në mos ta realizonte deri në fund këtë operacion të palishëm, ishin një grupim si që quajti dhe ministri i brëndshëm i asaj kohe special, Fredi?
si quaj, grupi i posaçëm. Ekipi i ri, të cilët në të gjithë, le themi, analizën që edhe ne si program kemi bërë për mënyrën se si ata janë emëruar, kishin një të përbashkët. Ishin emëruar në një periudhë shumë afër me periudhën e kryerjes së skandalit, ishin rishtas të emëruar në pozicionet e tyre. Gjithë emërimet e këtij ekipi kanë ndodhur nga maj deri në përpara gushtit, e fundit në datën 2 gusht kur ka ndodhur pikërisht ky skandal dhe çuditërisht të gjitha këto emërime ishin kaq urgjente sa kishin anashkaluar në mënyrë të palishme të gjitha procedurat që drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit duhet të ndiqte ligjërisht dhe duhet të zbatonte rigorozisht për të kaluar ata në këtë lloj detyra me pozicione shumë të rëndësishme, shumë të veçanta dhe të një rëndësie të veçantë. Një nga këto më e rëndësishme është pasja e një certifikate sigurie. Në atë kohë ne jemi interesuar edhe në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit për disa nga këto emra, nëse kishin le themi respektuar të gjitha procedurat në emërimin e tyre apo këto ishin anashkaluar dhe kemi marrë disa përgjigje jo vetëm nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit në emailë zyrtare, por edhe nga institucione të tjera, siç ishte autoriteti kombëtar për sigurinë e informacionit të klasifikuar. Ne kemi pyetur për disa emra, për zonjën Ervina Gjana, e cila ishte emëruar në datën 2 gusht në krye të krimit kibernetik, dhe zotin Ervin Muça, i cili kishte detyrën e drejtorit të drejtorisë së teknologjisë informacionit. Kjo ishte përgjigja që drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit i ka kthyer reviews në atë kohë. Unë e kam zyrtarisht këtë email, po këtu e kemi të përkthyer në mënyrë grafike më të thjeshtë për teleshikuesit. Duke na falenderuar për bashkëpunimin e deritanishëm, për objektivin e përbashkët, informimin e qytetarëve etj. Policia e shtetit thot se referuar disa kërkesave tona në fakt për informacion për zotin Ervin Muça, zotin Besion Tonuzi, Enrin Ndoni, zonjën Ervina Gjana, lidhur me procedurat e emërimit të detyrë të tyre, ata na kanë sqaruar ne në atë kohë se në çdo rast nga policia e shtetit zbatohen kërkesat e ligjit numër 108/2014 për policinë e shtetit i ndryshuar kërkesat e rregullore së policisë së shtetit miratuar me vendim 750. Paga shumë procedura, apo le themi citime ligjesh që në fakt duhet të ishin zbatuar për emërimet e tyre, sqarimet e ullësishme dhe të plota, për sa kërkonin mbi këto raste do t'i merrni në përfundim të hetimeve. Praktikisht, kjo përgjigje është një jo përgjigje. Por pak më të qartë kanë qënë drejtuesit e autoritetit kombëtar për sigurinë e informacionit të klasifikuar në përgjigjen që na kanë dhënë pak a shumë për të njëjtat pyetje që kemi bërë, nëse kanë apo jo certifikat sigurie emrat që janë emëruar nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit dhe që ishin ky ekip i ri për cilin foli Taulant Balla në atë kohë, dhe le të themi që ishin një pjesë e tyre pjesëmarrës në të gjithë këto operacion të palishëm tani më të konsideruar edhe nga prokuroria në datën 2 gusht. Na ka thënë se në përgjigje të emailit tonë të datës 20/9/2023 referuar kërkesave të ligjit për informacionin e klasifikuar etj. Sqarojmë se një kërkesë e tillë bëhet vetëm në rastet kur individi disponon një CSP të vleshme, cilën e ka përfituar në kushtet e ushtrimit të një detyre zyrtare të mëparshme. Dhe le të themi që Aksiku na ka thënë në mënyrë të detajuar, po e lexoj emailin këtu, nuk e di, domethënë nëse kemi diçka më shumë nga grafika për ta cituar, se zonja Gjana zotron një certifikat sigurie të vlefshme, por si pas të gjitha procedurave, ky institucion duhet ta rifreskonte ato që ta përshtaste, le themi, nga certifikata e sigurisë që zonja Gjana kishte si pas detyrës që kishte mbajtur në aksh, në detyrën që do të merte më pas në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, që duhet kishte, le themi, edhe një rifreskim nga gjitha institucionet që ajo ishte e përshtatshme për ta bërë këtë detyrë dhe për të rimarë një certifikat sigurie për nivelin e lartë të përgjegjësisë që kishte puna që do të bënte, dhe ka deklaruar se nga të gjitha institucionet, nga Ministria e Brendshme dhe nga institucionet e tjera, nuk i ka, ose i kanë ardhur informacione që Ervina Gjana është e pastër, por gjithsesi ky institucion nuk i ka dhënë dot Ervina Gjanës sigurisht deri përpara datës së marrjes së detyrës nga ajo një certifikat sigurie të vlefshme, sepse në atë kohë ka qenë ende duke e shqyrtuar. Në datën 30 gusht
ka qenë ende duke shqyrtuar certificatën e saj të sigurisë, ndërsa ka deklaruar se zoti Ervin Muça nuk kishte asnjë certifikatë sigurie. Por që nga ajo kohë ka kaluar, siç e thash edhe pak më parë, disa detaje të tjera, ka thënë që kur ka kthyer përgjigjen për Ervin Muçën, ka thënë që as nuk ka aplikuar. As nuk ka aplikuar. Po, dhe flasim për 30 gusht. Dhe unë kam këtu një të freskët të 6 marsit 2024, që thot që zoti Ervin Muça nuk është pajisur. Deri në 6 mars. Deri në momentin e arrestimit. Deri në momentin e arrestimit, ai kur nuk pajis dot me një certifikatë sigurie. Që do të thot. Ai është emëruar në qershor 2023. 27 qershor 2023. Po, dhe i bie ta zëm se mund të lejohet dhe nuk e di këtë, mund të lejohet të punoj pa certifikat sigurie, për arsye sepse flasim që është teknike tjera tjera, po dhe kjo nuk qëndron, sepse është drejtues i lartë, dhe e ka fatin 3 muaj për të pajisur, dhe 1 muaj nëse e kërkon vetë kjo aksiku, do akoma ko, dhe i bie që në tetor, në mesin e tetorit 23, ishte afati fundit për pajisjen, e ti me certifikat sigurie. Por sa kohë ai qëndroi në detyrë, nuk e pati kur atë certifikat sigurie. Po, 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 vazhduar të që thot dhe Fredi, do unë edhe në deklarimin e ti në AMP, pra në Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore, pas i ka filluar një hetim administrativ i mbrojtshëm, vetë zoti Ervin Muça thotë që unë nuk kam pasur asnjë certifikat sigurie. Pra tani, thuhet për faktin se kur kanë ardhur nga akshi këta, kanë pasur një certifikat sigurie aty që ka gjana. Kjo e krimit kibernetik. Po, pa përshtatshme për detyrën, sepse ligji detyron që të... Pa përshtatshme, sepse duhet një shkallë më lartë sigurie. Po. Siç zoti Ervin Muça, edhe në atë, le të themi, kundërpërgjigjen e tij të parë, më njëherë pas kësaj ngjarje, kishte kputur një mufk atje që thoshte që unë jam drejtues i lartë i policisë së shtetit. Pra ai nuk dinte do t'i analizojmë me detaje se sa shkelje ka ky skandal, jo vetëm për operacionin e vetvete, por dhe për mënyrën. Qenia e tij, qenia e tij deri në momentin e arrestit në shtëpi, pa certifikat sigurie, është një shkelje shumë e rëndë për bën një nuk duhet kishte akses. Është një vepër administrative apo penale. I marrim me radhë, Fredi, se është mjaftueshëm e komplikuar. Dua të bëj përmbledhjen deri në fund sepse tani dua të sjell çfarë ka ndodhur gjatë kësaj jave. Le themi çfarë ka deklaruar Ervin Muça në dyert e prokurorisë apo kur është paraqitur në gjykatë dhe i është komunikuar që do të jetë me arrest shtëpie. Po mbi të gjitha pas ti çfarë ka thënë drejtori përgjithshëm i policisë shtetit i pyetur nga gazetarët pikërisht për këtë skandal dhe pikërisht për mospasjen të një certifikate sigurie të zotit Muça që sot është në arrest shtëpie për këtë skandal. Gjitha kjo është një spekulim mediatik. Gjykata do vërtetoj këtë, deklarohemi pa faqe. Ju lutem. Unë kam bërë thjesht detyrën, gabimi im ka qenë. Por çfarë keni hyrë? A keni kopjuar të dhënat? Nuk ka kopjuar as të dhënat dhe nuk ka. Po pse keni hyrë me kodin e punonjës? Që ishte nuk ka lidhje kodi punonjës. Tani dua drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit, zotin Rumbullaku, ka dalë mbas një kohë goxha të gjatë për para gazetarve dhe publikisht, ju është përgjigjur disa pyetjeve për shumë çështje, por ne kemi shkëputur pikërisht ato përgjigje të atyre pyetjeve që lidhen pikërisht me skandalin që po analizojmë sot. Pse emëruat në krye të drejtorisë të teknologjisë së informacionit një person pa certifikatë sigurie, dhe në kohën ku plasën skandali i PIMS, pse eri kthyer sërish në detyrë pasi kishte pak ditë që kishte pezulluar. Por ju edhe po publikun e gjerë, para sa të adresoni pyetën, duhet njëni shumë mirë legjislacionin shqiptar, në lidhje me informacionin në klasifikuar së kërë sektorore dhe procedurë dhe aktet normative që normojnë punën për procedurë që ndiqen për pajisje me certifikat sigurie të gjithë drejtuesve policor si pas vendimit komisionit. Nuk keni informacion e dur dhe jeni gabuar në pyetën që bëni. Unë për këtë ja bllogari në dy institucione, drejtësisë dhe komisionin ndëtimor parlamentar. Pse e kthyen në detyrë pak ditë pasi kishte pezulluar? Ju them më një herë. Njëni mirë legjislacionin e policisë shtetit rregulloren. Lexoni në transpektive, nxirri kompozonin vetë. Në vimësi të pyetjes kolegu Çekmeda, zotë Rumbullaku, në pamundësi për njërën e ligjit dhe dhenëve përkatëse, a keni një shpjegim sot për qytetarët, pa ato që nuk keni ojnë ligjën dhe nuk dinë të alëzojnë, sepse keni ojnë kësujer në detyrë drejtorin IT-s të pezulluar nga puna? Ligjë parashikon fare qartë që në momentin që lindi problematika,
nëse do t'jeni edhe vetë të mirë informuar, pavarësisht pyetjeve që adresoni, do të shikoni konkretisht që edhe vendimi i gjykatës në raport me problematikën për të cilën trajtohet, regjistrimi i procedimit penal është bërë nga drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit. Në përfundim të gjithë procedurës administrative të performancës, drejtuesi i departamentit ka qenë i pezulluar nga detyra në momentin që të regjistrohet një procedim penal dhe drejtësia do të thotë fjalën e vet. Pezullimi përfundon. Dhe deri në momentin kur drejtësia u pronocuar mbi bazën e një vendimi gjykatës, konsumove të drejtën time ligjore të përcaktuar në rregullore dhe në ligjin e policisë shtetit. Ka shumë çka për të analizuar në këtë histori, po do të mundohem me mirë kuptimin e kolegve dhe të ftuarve që ta marim shtruar në mënyrë që ata që po na ndjekin të mos humbasin asnjë detaje më pak të rëndësishme se thelbësore dhe të kenë mundësi të bëjnë atë lidhje që me shumë vështirësi e kanë bërë dhe gazetarët të cilët e kanë investiguar kohë pas kohë. Po ta nisim, nëse jeni dakord me deklaratën e fundit të drejtorit përgjithshëm policisë së shtetit, ai tha se e keni gabim, i tha gazetarëve, dhe këtu dua një koment edhe nga Tani, edhe nga Fredi, edhe nga Karamuço. Po gënjen zoti Rumbullaku për certifikatën e sigurisë Ervin Muçës? Po. Ani ju kujt po e fjalën? Të vazhdoj. Okej, okay, jo, të vazhdoj, s'ka problem. Okej. Okay. Ani u kam pasur për vitesh një konsiderat shumë të lartë për zotin Rumbullaku. Polic karriere, në disa funksione, në rezultate, derisa ja erdhi drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Por unë do doja të isha në vend të zotit Rumbullaku që nga gushti i vitit kaluar. Dhe mënyra dhe forma se si ai vazhdon ta mbrojë atë ngjarje aq të shëmtuar për gjithë policinë e shtetit, më ngjan sigurisht bashkëpunëtor, është bashkëfajtor në gjithë atë histori dhe duhet t'i japë dorëheqje. Për çfarë e them këtë? Si ka mundësi një njeri, jo ky drejtuesi, mos shkojmë deri ke drejtuesi, ky zotëria mastermind i kompjuterave, po të dalim ke këta të tjerët, periferikët. Kush është ai person që futet nga rruga brenda ambienteve të një objekti të rëndësisë veçantë, dhe futen sistemet tona të sigurisë ku ka sekret shtetëror, ka sekret dhe tepër sekret, dy nivele, dy sistemet tona. Kush e lejon këtë? E dyta, kjo është përgjegjësi direkte e kujt? E drejtorit përgjithshëm policisë së shtetit. Cila është përgjegjësia? I cili ka gënyer edhe ministrin e brendshëm, edhe kryeministrin e Shqipërisë. Ju ka thënë që nuk është prekur. Dhe certifikimi që ka ardhur nga sistemet, se të dy janë, të dy sot ndjehen të gënyer këta, edhe ministri i brendshëm, edhe kryeministri. Ato deklarime janë në bazë të informacionit që ka çuar ky zotëri aty. Në zyrat e tyre, do i ka thënë nuk ka asgjë. Dhe çka ka bërë me këtë nuk ka asgjë? Ka shkelur mbi uniformën e atyre punojësve me integritet që e kanë denoncuar të parët, edhe ai zotëria kur ka marrë zëmër që e ka mbështetur këta detyrë përgjithshme policisë, ka vazhduar dhe ja u ka bërë atyre, do të them një shprehje nga ato folklorë, aq malore, sa njëri i ikën i jep dorëheqjen. Se nuk ja dilë të dot, se ishe një mal i mal për para dhe për balli. Ajo tjetra i gënë në akademi, janë disa nga këta që u të lendisën gjatë gjithë se kohë. Unë prisa që ky drejtori përgjithshëm i policisë shtetit të dilte në konferencë për shtypje dhe toshte, e para një falje publike që në hundën time, u futën ca njerës, pa certifikata e nga rruga, pa që në fare efektiv policisë shtetit. Shok të drejtorit, fan, pa. Shok të drejtorit, hatë se po marrë një njëri, po e fut, atë shikojmë që ka bërë ky. Me në... gjithë ma bëjnë këta, pra, po ma bëjnë me diashtë. E parë, kjo është një fale publike që ky nuk e ka dhënë akoma. Sepse fakti juridik i ndërhyrjes dhe i eksportit është certifikuar nga një laborator, jo i SPAK-u, po i Amerikanëve, që është dhuruar për SPAK-u. Dhe këta nuk din diçka. Ne kemi 33 vite që nuk e dim, edhe mbajnë kokën si struku për gjëra nga këto. Si struci. A, si struci. Po, po, kokën si struci. Sistemi tim s'ka dy administratorë, një shtetin shqiptar, një shtetin amerikan. Këta e din këta, edhe një lëvizje të bësh aty, i shkon sinjali aty tjetëri. Edhe ata e kanë deduar momentin e parë që është bërë eksport, ka ndërhyrje të paautorizuar, dhe i kanë vajtur në zyrë ministrit të sapo emëruar balla. Dhe këta punojnë akoma të panjohur. Jo, vëshën, s'dim gjë, jo, nuk ka ndodhur. Prit, dhe, pse e them këtë? Që ta mbyll si argument. Sepse vazhdojnë ta fshehin akoma. Një gjë që është haptazi, ka dalë në diell tani, nuk mundet kundërshtohet më. Tani janë në gardë të gjithë për të thënë që e kallëzova unë i parë për e kallëzova. Si ka mundësi që zoti Rumbullaku vetëm ditën e djeshme i ka thënë gazetarit ke informacion të gabuar që Ervin Muçës ka qenë zoti më fal certifikatën për edhe më fal. Përveç faljes të faljes publike dhe faljes atyre,
personave që në mënyrë heroike e kanë denoncuar se nuk denoncon lehtë një punës policie, se humb karrierën. Atë punë dhe ka mundur me sa duket. Por, edhe një gjë tjetër, që duhet ta kishte thënë, meri punojësit prapë në punë, thirrin punë, edhe dekoroi, edhe jepu atë pozicion që kishin prapë, se e kishte ti fajin dhe ju ata. Kaq. Tani që zoti Rumullaku është në shkretë madhë, kjo duket edhe nga deklarimet e ti, po mirë, tani ky zoti Rumullaku, me datë 8 gusht, kur AMP-ja bëri një lloj hetimi të brendshëm atje ku i mori të gjithë punonjësit me radhë dhe i pyeti dhe ku ky drejtori përveç se kishte bërë këtë operacion sekret, po dhe i kishte kërcënuar duke i thënë domthonë që do shkoni 200 metra poshtë, pra do shkoni tek prokuroria atje, ky zot Rumbullaku nuk e dinte fare këtë. Po jo, zoti Rumbullaku është vënë në DNI nga Ardit Muço, që i ka dërguar email ditën që po ndodhte dhe emaili që ka qarkulluar nëpër media që ishte një email anonim. Ja e marrin të mirëqen që nuk e ka besuar Ardit Muçon. Po zoti Rumbullaku a e besonte domthonë kur mori gjallë deklarime atje dhe kur ky drejtori i pa certifikuar, i kërcënon dhe i thoshe do shkoni 200 metra më poshtë, sepse serveri është te rruga Minepeza dhe pokuria është 200 metra më poshtë, pra është në njëtin rrugë. I dinte këto zotë Rumullaku? Po si mundet zotë? A ka përgjithësi ky njëri në që del të dhe të regon akoma gjërat pa vërteta një vit pas i ka ndodhur, gati një vit pas i ka ndodhur kjo ngjarje, e cila sot ka marrë dhe një horizont, ka marrë dhe një vëmendje tjetër se të kaluar në komisionet timore, nuk është më tani diçka që nuk shihet kaq vëllai. Për sa kohë ka, domethënë ka një hetim në prokurori, po e lëm komisionin e timor se është niveli politik dhe nuk do duam ta përzjem. Fredi, si mundet drejtori i përgjithshëm policisë së shtetit thotë keni informacion të gabuar që Ervin Muça nuk ka pasur certifikatë sigurie, kur kjo është pranuar nga zoti Muça dhe të gjitha dokumentat e emërimit të gjithë ekipit, jo vetëm të zotit Muça, tregojnë që procedura ka qenë krejtësisht e palishme. Pjesa e parë ishte e gabuar, ishte një gënjeshtër. Pjesa e dytë ishte në rregull. Më besoj sepse se ai e ka thënë atë, i bindur se ka përpara vetes gazetarë që nuk e njohin terminologji, nuk njohin se si funksionon policia, sepse është një çike ngatëruar kjo punë, ti hysh kësaj, ta studiosh dhe ta gjesh të kupton se janë shumë ligje, janë shumë procedura që funksionojnë dhe procedura. Por që ai nuk ka pasur certifikat sigurie, nuk ka pas deri në momentin e arrestimit. Dhe si pas ligjit, i odha unë i sy tani është që në ditën e partë punës u dashka kjo certifikata, u aplikoha më për para se të shkosh një punë. E kupton, dhe nëse bën një të re, nëse kërkon një të re, prapë në ditën e partë të punës do fillosh me atë të re në ato loj pune që të shngarkuar, sepse procesi punës të dikton nivelin e sigurisë që duhet të paraqitesh. Gjithsesi, ne mësuam që është arrestuar Ervin Muça para ca ditës në arrest shtëpie. Dhe u thyje një vit, apo sa ishte muaj të tëra, ajo që ju thatë që pikpyetje e madhe se ora kishte në gjë këtu, apo s'kishte në gjë tjera, ca njerëz se vuanin më shumë, ca njerëz se vuanin më pak, ca njerëz kishin marrë më shumë për sipër, ca njerëz më pak. Por, unë mund të them të gjë që shteti, unë atë ditë thashë që shteti shqiptar nuk ka vdekur, edhe pse kemi një qeveri të vdekur, apo një polici të vdekur. Shteti s'pas ka vdekur, pas ka ca gazetar, pas ka ca polic të mirë që adashkan të mirë në këti vëndi. Ato polic që atë dit rezistuan duke rezikuar punën dhe bukën e fëmijëve të tyre, të niveleve të ulta, sepse niveleve e larta i kishte qurë këta mjeshtrat, Mohamed Rumbullaku, këta që do bëni këtë punë, sigurisht që nuk i ka quar ai, i kanë quar njerës si për ti dhe si për ministrave të ti, sigurisht që këta i kanë quar, sepse po të shosh reagimet e tyre, ata duket që s'kan asë një fuqi, që ndronë dikush, edhe mi fuqishëm se me Rumbullaku, edhe mi fuqishëm se ministrat, dy ministrat e ti, po të ndjekësh kronologjin e ngjarjeve. Pra, gjithë shka të filon me një emërim të çuditshëm, me njërë mbasi dolën në publik të dhenat e Teams për Arben Ahmetaj, që ishin ajtë holësishme, që ishin që nga viti 12, dhe që tregonin se me ka kishte udhëtuar e a shtetit, kur kishte udhëtuar, kur kishte prenotuar, qa hoteli kishte shkuar, e tjera, e tjera. Aty, politika shqiptare, si shduket u tram. Dhe tha që Timsi paska këto gjera, po përse cilin nga ne, qfar ka? Qfar ka në momentet kur ne nuk ishim një spak,
Çfarë kanë në momente që ne s'mund arrinin amerikanët nga mbrapa, gati. Etjera, etjera. Çfarë kanë vitet kur mbilli Shqipëria me drogë në 2016-ën? Çfarë kanë ato vite kur ne s'pyesnim për asgjë dhe lviznim jashtë shtetit me këtë donim dhe futeshim me këtë donim? Pra, kjo është i gjithë problemi që unë mendoj se erdhëm te. Si emërimi i një numri personash me të shkuar të errët dhe ndonjëherë kriminale, të cilët duhet bënin goditje në sistemin tim. Predi, që të jemi të thjesht, do me thënë, dhe të ndajmë në një lloj forme, çfarë janë fakte dhe çfarë janë analizë. Okay, të fillojmë ja, një sekond, të mbaroj Fredi me fakte. Jo, Ervin Muça, se ishim kush tjetër? Më fal, ishim ke deklarata e zotërisë akoma. Ke diçka tjetër për të zëvuar? Po, kam diçka të serioze në fund fare. Po do vi me Fredin pastaj për të marr emër për emër. Prap të fenomeni strucit këta. Tani ka një se edhe nervozohesh nga këto gjëra, se këtu është lëkura e shtetit, që të gjithë në një farë mënyrë kontribuojnë për ta ruajtur. Është dinjiteti i atyre punojësve, po edhe i shtetit. Tani nëse këta disa prej tyre kanë nxjerrë shtetin në pazar, ne të paktën na dhimbse të shtetit. Se është edhe sens patriotik në mes. Ç'a dua të them me këtë? Këta bëjnë komikun. Dhe harojnë që ne, duke na vënë sede profesionale, e njohim aq mirë policinë e shtetit sa asta vetë nuk e njohin aq mirë. Jemi të gjithë specialistë dhe ekspertë, s'flasim me konotacion politik, absolutisht fare. Certifikata sigurisë është një gabim shumë i madh, që ti e fut në punë, e fut sistem, pastaj i thua, hajde brenda 36 muajsh do ta jap, ose nuk ta jap, më fal. Po ti 6 muaj je futur, ke bërë spionin për llogaritë shërbimeve të tjera, jo mike dhe ke ikur. Është ja kam thënë ministrit Brënçit, urgjentisht ndryshohet ligji. Se kështu që po bëjmë, po si, i themi... Po ligji, po i themi, ligji detyron që ta kenë... Po i themi spionëve të nga gjithë bota, sillni njerëzit agentët në institucionet tona, të rinë 6 muaj dhe të ikim, më falë. Por, a shpëton kjo procedur, që ai nuk e ka aplikuar, a e shpëton përgjegjësinë e drejtorit të përgjithshëm? Jo. Pse? Ky zotëria përveç kësaj, nuk ka plotësuar deklaratën e dekriminalizimit. Nuk e ka plotësuar fare, as sot që flasim ne. Fare. E dini pse? Se ka problemet me Italinë. Ka probleme me Italinë që nuk është rinovuar ajo. Unë nuk kam asgjë personale me të, unë nuk e njoh fare këtë zotëri kush është ky Ervin. Jo, por ky ka disa precedente që në rastin tonë janë fakte dhe konsiderohen fakte. Unë po flas për fenomenin që mbrojnë këta të policisë. Ky është një fenomen, ky nuk është, për mua nuk është person, është fenomen. Është qartë, qartë. E kuptoni? Dhe mbi të gjitha, ke bërë dhe e fundit fare. Ke bërë deklaratë për detyrim personalitetit të këtij. E bën komisariati lagjes të zotërisë, të zonës së zotërisë. E ke bër, askë nuk është ndosje. As po minimale. Atëherë ti nga lana e fut detyrim të përgjithshme, nga lana. Jo nga lana. Jo nga lana. Me sa duket disa të dhëna. Nga bulevardi Lanës, jo nga lana tamam, po nga bulevardi Lanës e fut në institucion. Tani, të ma shpjegoj, Fredi. Po në mënyrë të përmbledhur dhe të ndajmë analizën nga faktet, vetëm faktet. Nëse do flasim për këtë ngjarje, kjo ka tre pjesë. Po të marrim emrat mirë, emërimet. Okay, dakor. Ekipin. Okay, ekipi i ri i Taunan Ballës në fakt fillon me një emërim të Çuçit. Ekipi i ri i Taunan Ballës fillon me një emërim të Çuçit. Këta njerëz i kanë emëruar, ka mohuar. Ai nuk e ka mohuar, ai sot është ekipi im i ri. Atëherë, në datën 16/6, që është ky dokument, është emërimi i Muçës, në datën 16/6, 16 qershor, Ministri Çuçi me numër protokolli 83 bën për pranim, pra urdhëron si thua ose i rekomandon drejtorit përgjithshëm pranimin në funksionet të veçanta, emërimin në detyrë dhe dhënien e gradës policore Ervin Muçës. Drejtues i lartë. Drejtues i lartë. Pra, mbani mend, ai ka bërë një urdhër, ministri ka bërë një urdhër për pranimin në funksionet veçanta dhe emërimin në detyrë dhe dhënien e gradës policore Ervin Muça. Me numër 83. Pra, është bërë emërimi. Mos shiko se këtu është gjithë historia. Është bërë emërimi me urdhër të ministrit. Ka urdhëruar drejtorin e përgjithshëm të bëj këtë emërim dhe këtë jap këtë gradë. Dhe çfarë ndodh? Me numër 84. Të njëjtin ministër. Pra me po atë ditë, në të njëjtën datë, 16/6, janë bërë dy urdhra, një me numër 83 dhe një me numër 84. I pari e emëron dhe jep gratën dhe i dyti rregullon ligjet. Ktu është gjithë historia. I dyti rregullon ligjet, pra, për miratimin e funksionit veçantë në policinë e shtetit të shurdhri me numër protokollit 84. Dhe si i bën ligjet? Pra, fillimisht e emërojmë
Pastaj rregullojmë ligjet që ky të pranohet, të jetë okay. pranueshëm. Të jetë i përshtatshëm. Përshtatshëm dhe i pranueshëm. Ndryshojmë ligjin për të përshtatur kushte, personin. Muça është prezantuar në detyrë dhe ka nisur më 19 qershor 2023, 3 ditë pas urdhrit ministror. Vetë në punë. Dhe 9 ditë përpara emërimit zyrtar. 9 ditë përpara emërimit zyrtar. Pra që këtu kuptohet që ky njeri ka mbrapa një Skënderbet madh. Shumë të madh, kupton, që e merr nga rruga dhe e bën drejtor departamenti. Se nuk ishte departament. Qartë. Ishte drejtori. Po me ardhjën e këtij u bë departament. Qartë. Dhe grada e tij ishte menjëherë mbas gradës së Muhamet Rumbullakut. Ky i bie që grada e tij është ka punuar kur në policisë të shtetit. Në policinë e shtetit. Kur thua ardhur nga rruga, më specifiko diçka se e tha dhe Vin Karamuço marr nga lana. Çfarë të shkuare kishte? 90-tor të vitit 2021. 90-tor vinte nga Akshi. Vinte nga Akshi. Nga Akshi vinë gjithë fliksirat që merren me fakteve. Lëm analizën e bëjmë pastaj se po. 90-tor të vitit 2021 është marrë në hetim në gjendje të lirë për skandalin publikimit të dhënave të pagave të qytetarëve shqiptar. Është marrë në hetim. Në hetim në gjendje të lirë. Një certifikat sigurie me një hetim. Në vitin 2007, këtë problematika ai s'do të mund ta merrte kur. Në vitin 2007 është raportuar si përgjegjës për verba penale dokumentave false të kryer nga persona private dhe përdorim të një akti të rrem. Në shtator të vitit 2008 aty është njoftuar vendimi për refuzimin e rinovimit të lejes së ndrimit në Itali. Pra ky njeri shkonte dot në Itali sepse kishte probleme penale në Itali. Me këtë të shkuar, po, ai do të ishte person i papërshtatshëm për policinë e shtetit. Dhe ky dokument që ishte në SHKB-n apo në AMP-n aktuale, ky dokument. Pra shteti e dinte. Shteti e kishte informacionin se kush ishte ky njeri. Dhe ky është fakti që smerte dot dhe certifikatën e sigurisë. Problemet që kishte në Itali. Mund të jetë shtuar dhe fakti që është hetuar në gjendje të lirë në vitin 2021 për skandalin e publikimit të dhënave të pagave shqiptare. Dhe është përfolur dhe për probleme të njëjta te kadastra, i njëjti person, dhe në fund, në gusht, kemi skandalin e TIPS. Pra, ky është personi që është i pari i ekipit të ballës që nuk e ka përjashtuar edhe pse emërimin e këtij e ka bërë çuçi. Okej, rim pak këtu Fredi, edhe dua të dëgjoj pak zotin Hoxha, pikërisht për këto procedura. E tha pak Fredi, ministri Çuçi në atë kohë kishte dy urdhra me të një pasnjëshëm, një për emërimin dhe dhënien e gradës drejtuesi lartë Ervin Muçës që vinte nga kjo e shkuar, domethënë se këto janë faktet, dhe një urdhër tjetër që ndryshonte rregullat. Si është rregulli për të marrë gradën drejtuesi lart, me që analizojmë rastin e zotit Muça për të kuptuar deri ku ka shkuar niveli i shkeleve të ligjit. Dhe për certifikatën e sigurisë apo për të pasur një pozicion pune në, domethënë, menaxhimin e teknologjisë informacionit për fshiktu akses në Teams, që janë sistemet sigurisë lartë, nga ku varet gjithë siguria e shtetit. Atëherë, nëse do të pyetem dhe për ta bërë më thjesht për të kuptuar për çdo ndjekës, për çdo qytetar të interesuar, po të më pyesë se çfarë ka të ligjshme kjo brenda, mund të them vetëm nëse ka një diplomë për inxhinieri kompjuterike, nuk e di nëse është inxhinier i specializuar për fushën dhe mund të jetë specialist e asaj fushë dhe okay, aty e ka një, po themi një plus, i cili duhet të rekrutohet. Është vetëm pikë ku përshtatet me detyrën, thua. Të gjitha të tjerat janë të paligjshme. Është shumë e rëndë, thotë nga drejtori i përgjithshëm i policisë, që dhe është keq informim me opinionin publik, që nuk është e nevojshme certifikata e sigurisë për një pozicion të tillë. Ai ka gjithë aksesin për të njohur me gjithë informacionin kriminal që është thellë brenda sistemit, sepse çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë që çekon në sistemin e hyrje-daljes, ne ka një sketë të tij, ka një të kaluar, ka kryer X vepër penale, është akuzuar për këtë, është padur kërkim me kartel jeshile, portokallit, kuqe e tjera me radhë dhe ka brenda saj një shkuar ti. Ka një rekord çdo qytetar shqiptar, pra ky ka aksesin kryesor për të njohur me gjithë informacionin. Me po thysh vetëm duhet i citojmë drejtorit përgjithshëm të policisë vetëm me rregulluar 1474, çdo punonjës i policisë, aq më tepër ato që janë drejtues policisë që kanë akses më të madh për të njohur me informacionet kriminale, duhet të ketë jo vetëm certifikatë sigurie, por certifikatë sigurie për të njohur me informacione tepër sekret dhe sekret shtetëror. Sigurisht. Pra kjo është tërësisht e pavërtetë dhe duhet i kërkojnë ndjesë edhe gazetarit që ka kthyer, po edhe punonjën publik që ka keq informuar që nuk është du ta njohim mirë legjislacionin. Ne që e njohim mirë legjislacionin, po i themi unë personalisht, nuk kam patur akses kur kam punuar në policinë e shtetit, derisa jam paraqisur me certifikat
sigurie, që kam shku kanë të heq. Tani më shpjegoj që aty kanë firmosur, kanë firmosur gjitha institucionet për mua, që kanë thonë është i pasur te kjo, te shiku, te shkëmbëra, te tjera me radhë. Dhe pastaj janë pranë certifikatë sigurie dhe më dhan akaunti dhe kam hyrë në sistem dhe kam hyrë në sistem Teams me Mac se tjera me radhë, sipas shkallës dhe detyrës që kisha. Kishte të tjerë sipërmjet që kishin akses më shumë sa unë. Ky zotëria që ka ardhur jo nga lana, po ky është turpshë tjetër. Ky as specialisti thjesht nuk mund të jetë brenda policisë shtetit, jo ta vendosë drejtori atje. Dhe ai që ka vendosur drejtor këtë, jo që ka siguruar që ka cenuar rend sigurinë kombëtare, po ai do të marrë përgjegjësi penale gradat? Për një rekrutim, kjo është rekrutim totalisht i paligjshëm. Grada e tij drejtuesi lart nga ai përputhje fare me ligjin policisë shtetit. Unë kam punuar gjithë jetën, kam marrë çdo shkollë të mundshme, jam edhe doktor i shkencave juridike dhe me zor kam arrit gradën kryekomisar që kam shkuar kam mbrojt pas viteve karrierë. Kam shkuar kam mbrojt para komisionit akademik. Atij është dhënë pa shkuar, 9 ditë para se më paraqitën detyrë, ka pas grad, funksion karrike dhe skuadrën e ekipin e ri që i merr shokët e lagjës dhe futet brenda në kartotekën e policisë. Ajo është kartotekë, ka gjitha ato dhëna. Përveç se po kishte hyrë vetëm me policisë, është ai gjithë. Jo, jo, unë po flas për institucionin ku ka hyrë. Kuptoj. Pastaj ajo ka menaxhon gjitha dhënat në sistem, gjithë qytetarëve. Dhe një punonjës policie po ta marrim zhargonin e përditshëm. Një punonjës policie kemi me qindra që kanë thjesht kanë hyrë Teams dhe kanë parë hyrë dalje të X-it të Y-lonit. Dhe ato janë marrë, ato janë fal, ato kanë shkuar për ndjekje penale. Jo, do të them vetëm për këtë. Janë shitur me vllaz, sepse aty ka pas aksione që janë marrë njerëz. Oficiera policie, oficiera policie, jo, oficiera policie që nuk kanë shkel fare ligjin, as nuk kanë sinu dhënat, po thjesht kanë hyrë në Teams dhe nuk ka qenë për shembull i sektorit, po them i sektorit të krimeve ekonomike. Ka parë një për sektorit të trafiqeve ose drogës, ose një tjetër që mund të jetë politikan. Ka hyr, ku ka hyr X Blendi Çuçi që ka qenë ministri, ka hyr, ka dal, është marrë përgjegjësi, ka shku deri në përgjegjësi penale oficiri policisë. Nuk ka kryer asgjë tjetër, vetëm ku ka hyr dhe ka dal. Pse ke ndërhyrë në sistem? Kurse ky që merr dhe na transporton komplet sistemin pa asnjë lloj autorizimi, në shkelje të hapur me ligjin. Dhe sot arrest shtëpie, po çfarë arrest shtëpie këtë? Ti po e mbron. Okay. Arrest shtëpie, ai ka, jo, ka mundësi të cenoj provat, sepse krimet kibernetike bën përmes internetit. Ne diskutojmë një moment tjetër pritshmërinë që keni pasur nga prokuroria për hetimin, po tirim pas. Jo, do të ishte për mua do të ishte një mos moral, sepse vepra është shumë e rëndë. Pra, këto janë emëruar në kuadër të një rregullore apo ligji për funksionet veçanta në policinë e shtetit. Ti do të thotë, policia ka nevojë për ekspert, ekspert që nuk i prodhon vetë Akademia e Policisë. Problemi është që këta janë ekspert. Pra, këta merren në polici për ekspert, jo për drejtues. Jo, grada policore. Grada më e madhe që mund marr një nga këta është nën komisar, jo drejtues i lart, po aq sa metër mullak. Do të thënë i merr për ekspert të bazë të këtij rregulli që kanë për ekspert, pra vetëm plus është një nivel ekspertësh. Po pse nuk morën fal, po pse nuk morën për ditë më shumë këta, domethënë, e kuptoj, i cili na doli njëri ekspertë kishin, e kishin edhe shef, kishin edhe provoj, një i cili u dori shef të sistemeve. U dori dhe bojë mbi gjitha. Shiko, shikoni se sa shkelje janë bërë në emërimin e tij, përveç gradës, emërimit që më përpara është bërë emërimi dhe më mbrapa është bërë, janë rregulluar ligjet, dhënien e gradës në mënyrë abuzive, ka të palishme, mos pallje vendit vakant për konkurim, testim pa konkurent, komision me kryetar të palishëm për vlerësimin e konkurentit, mos kryerje kursit 4 mujor në Akademinë e Sigurisë për funksionet e veçanta në policinë e shtetit, sepse këta nuk kanë informacion diplomave. Informacion policor. E parashikon mos kryerje kursit për fitimin e gradës drejtuesi lart, mos dorëzimi formularit të dekriminalizimit që e tha zotëria dhe vërtetimit të besueshmërisë, mungesë shenjat gishtave etj. Pra ky njeri, kur flasim ne që është marrë nga rruga, është marrë nga rruga, dhe jo vetëm nga rruga, ky është marrë nga lumi. E kuptoj. Tani të lutem, po. Përveç Ervin Muçës, dhe nëse ke diçka për të shtuar në mënyrë që ta shtrojmë bisedën tamam. Edhe emrat e tjerë të ekipit dhe pozicionet që kanë pasur. Të fillojmë pak me datën 2 gusht me njërë sapo të mbarosh. Atëherë, ajo që ka ndodhur është që vetëm një muaj pasi Ervin Muça ishte emëruar drejtori i Departamentit të Teknologjisë dhe Informacionit në policinë e shtetit, ai merr një operacion brenda ditës ose më saktë në mes të ditës të datës 2 gusht, ku urdhëron fillimisht nëpërmjet telefonit shefin e sektorit Ardit Muço që t'i japi akseset
për të hyrë në sistemin, në sistemin Teams, por që kundështohet fort nga, nga Ardit Muço, i cili me sa duket ka pasur njëri shumë të mira edhe nga anë ligjore, pra përse nuk duke... Edhe dyshime, edhe dyshime, me sa duket dyshime, sigurisht, nga të kuptohet në këtë rast. Hetimi që ka bëra më poja. Dhe në, në kundështimin e fort të, të Zotit Muço, ka urdhëruar me njëherë të gjithë specialistët, që ti, ti vendos në, në punë, por dhe këta, duke që se nuk kishin akses përsa i përket pasurdeve, po fjallë kalimeve në, në sistem, janë gjendur në pamundësi për të... Jo, nuk ka qenë vetëm kjo, ka qenë dhe fakti që ata kuptonin se çfarë donte të bënte. Po normale, e ka ditë. Nuk kanë bashkëpunuar, po. Ka shpjegoj çfarë ka ndodhur, se ka pasur aty që ata kanë bashkëpunuar. Edhe nga edhe nga Afrika dhe nga kërcënimi ndonë që ka... Dëgjo, ka bashkëpunuar Alban Avrapi. Pikërisht. Dhe në Mosgaboj disa shtetas të tjerë tjetër në në zyrë, e cila dhe një bashkëpunëtor i tij që nuk e njifte askush që kishte ardhur nga jashtë dhe s'kishte asnjë lloj autoriteti që hynte në momentin, ky është policinë e shtetit. Ervin Muça thret në thret në ndim tre persona. Njëri është Klodian Mazari, i cili punonte në Aksh, dhe dy përgjej sektorin Aksh. Po. Dhe dy specialistë tjerë, të cilët këta duke qenë se nuk kishin fjalë kalimet, aty e kishin shumë vështirë për të bërë atë që quaj eksportimi dhënave nërmjet një arbisku të jashtë. Edhe pse specializmi do shtonë dohën që do bëhet një backup. Këshu është i është në specializme. Pra, futuni në punë, sepse do bëhet një backup, jo do bëhet eksportimi i të dhënave. Dhe kjo operacion, operacion sekret, si ato që ka bërë Putini në Ukrajinë, ka vazhduar deri në orët e vona të mbrëmjes së datës 2 gusht dhe fillimi i datës 3 gusht. Jo të mbrëmjes, të mesnatës. Të mesnatës, duke kaluar dhe mesnata, pra duke hyrë deri në 2 të natës e kanë bërë këto operacion, me sa duket nga detajet e pa. Po. Njërës për specialistëve është të ndonë që këto të dhëna do merën dhe futën një kasafort, pra të kasaforta e Ervin Muçës, pra pasit kopioshin të dhëna, pra që këta, që ju mos keni dyshime që ne po i nxjerrim nga institucioni. Por të nesmen, pasi kjo specialiste ka shkuar në tavolinën e saj, në kompjuterin e saj dhe ka parë harddiskun, ka parë domosdoshmë që harddisku ishte bosh. Tani këtu ka një moment tjetër. Sepse e njëta specialiste thotë domosdoshmë që të paktën thotë në harddisk janë kopjuar 500 megabajt informacion. Ka arritur të... Ndërkohë që kur ka shkuar në zyrë dhe ka futur hard diskun në kompjuterin e saj, ka vërejt dojnë që ishte bosh. Ta shi e ka eksportuar materiale apo jo, Zoti Muça bashkë me atë që shuën bashkëpunëtorët e ti të jashtë, apo jo, kjo është pjesë e tjere. Shkoj, që është bërë... Jo, do të sjerë për këtë moment, se është rëndësishëm. Vërtet të thuet, ishte kryer eksportimit dhe në... Pra, kemi dy procese. Eksport dhe kopim. Janë dy gjëra krejt të ndryshme. Dakor, pra, në ardhisë edhe një herë, në ardhisë ka pas material. Ishte kryer, po katë ngjarë nuk janë kopjuar dot. Tani, kopimi është gjë tjetër, nuk flas për ardhisë. Po mund të themi, edhe një gjë tjetër. Që atë ditë kanë qenë dy hard drive në qarkullim, një është dorëzuar policisë dhe një është fshehur. Këto janë masa paraprake, ne nuk dimë gjë. Fredit, lutem. Mos harrojmë edhe një gjë që gjithë historia deri në arrestimin e tij. Pra, prokurori i Tiranës ka pritur ekspertizën e SPAK-ut, laboratorit SPAK-ut, me të mbërritur ekspertiza e laboratorit SPAK-ut, që ka vonuar, dhe sipas një komunikimi që unë kam pas me SPAK, na ka marrë shumë kohë dhe ka qenë shumë e vështirë, që ka shumë të ngjarë të kenë shkuar dhe të kenë marrë dhe ata ekspertët e duhur dhe të kenë marrë shumë kohë për ta bërë sa më mirë, me njërë sa ka mbërritur ekspertiza e SPAK në prokurorinë e Tiranës, ai është arrestuar. Okej, Fredit, lutem, edhe të ftuarve të tjerë, kam Besmir Semanaj, që është eksperta e tije, e kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype nga Vjena si zakonisht. Besmiri, mbase mund të na ndihmoj, ndjes Besmir, se nuk arrita as të të prezantoja për shkak të volumit të detajeve. Dhe këtu më duhet shumë shpjegimi yt, domethënë, për të shtuar pak shpjegime të një njeriu që e di shumë mirë si funksionojnë sistemet, si funksionon teknologjia e informacionit. Duke u referuar gjithmonë atyre fakteve që ne i kemi nga hetimi që AMP-ja ka bërë dhe këtë hetim më pas e ka dorëzuar prokurorisë, e cila ka vazhduar më pas punën e saj. Në deklarimet e një shtetaseje që ka qenë me detyrë specialiste në sektorin e serverave në drejtorinë e teknologjisë të informacionit, ajo ka thënë se dhe është pikërisht Xhulieta Çollaku, po e citoj me emër, ka qëndruar në punë deri në 8 e gjysmë, procesi nuk po kryhej dot, ka thënë, dhe ka fjalën për procesin e transferimit të dhënave në hard disk,
dhe ishte kryer eksportimi të dhënave në masën 500 gigabajt, por nuk u krye gjithi se diçka nuk funksiononte. Të nesërmen, thot, e ka telefonuar Albana Vrapi, një tjetër person që është marrë me këtë proces, e cila ka thënë se hard diskun e kishte në tavolinë dhe se procesi nuk ishte përfunduar. Albana Vrapi në këtë komunikimi ka pohuar se kishin qëndruar deri në mesnatë, ndërkohë që Julieta kur ka shkuar në zyrë ka gjetur hard diskun i cili ishte në kompjuter dhe pas kontrollit ka rezultuar se nuk kishte të dhëna. Këtë hard disk ajo e kanë vënë në dispozicion të oficerit policisë gjyqësore. Besoj e ke ndjekur këtë ngjarje edhe për shkak të kuriozitetit që ka çfarë kanë dashur të bëjnë, si mund të transferohen të dhënat e Teamsit etj. Dua të më thuash pak çfarë janë 500 gigabajtë në madhësinë që mund të ketë le të themi si material i gjithë dokumentacioni i Teamsit që zoti Muça ka dashur të bëjë backup apo ta transferojë një artist të jashtëm për ta ruajtur si material në kasafort. Atëherë ne kemi diskutuar këtë temë dhe me datë 8 shtator, pothuajse me një panel. Po. Dhe që atëherë ne ngritëm alarmin megjithëse ishin shumë pak zëra. Do doja ti merrja gjërat me rradh për ta kuptuar se sa e thjesht është dhe për prokurorinë dhe për Komisionin Parlamentar Hetimor për t'i shkuar deri në fund kësaj pune dhe ku qëndron nonsensi logjikit gjitha gjërave që thot zoti ministër, kryeministri dhe ish drejtori. E nisim nga pika e parë nga deklarata e zotit kryeministër dhe ministrit ku thuhet që është tentuar të merret backup. Dhe kjo deklaratë shoqërohet me deklaratën e ish drejtorit të IT-s ku deklaron që mijëra terabajt të një sistemi si Teamsi nuk mund të kryhen backup në një USB ose në një hard disk të jashtëm. Jam plotësisht dakord që backupi nuk mund të merret një hard disk të jashtëm, sepse një backup nuk do i hynte në punë askujt, duke ditur që sistemet e tilla backupet i kanë të inkriptuara dhe është e pamundur që backupi të lexohet. Pra dhe nëse do kishim një kryerje të rregullt backupi në një hard disk të jashtëm ose në një storage të jashtëm, ky backup nuk do lexohej dot, sepse duhet sistemi i cili ka marr backupin ta bëj ta kthej në punë pothuajse në të njëjtin hardware. Kalojmë tek pjesa e pyetjes, pra këtu gënjejnë, pra nuk kemi të bëjmë me një backup bazuar dhe në deklaratat e punojësve. Do me thonë, ti thua që kur Ervin Muça ka deklaruar edhe në AMP që doja të bëja një backup në bazë të një analize risku që kisha bërë për rrezikun e hakerimit apo sulmeve kibernetike, nuk ka dashur të bëj një backup, po ka dashur të bëj çfarë? Ka dashur të bëj ekstrakt të dhënash nga databaza. Vetëm të databazës, pra që në Teams janë në formatin në përgjithësi, duke qenë se janë informacione, janë në formatin tekst, ose kemi edhe pjesën biometrike dhe fotot e cilat janë minimale, të gjitha këto dhëna jo asiguroj që nuk janë 500 giga, por në një ose 2 tera databaza me dhëna që do ju duheshin, sepse jo çdo dhënë mund të duhet, jo çdo dhënë do përdoret dhe mund të përdoret, është më së mjaftueshme. Pra, kemi deklaratë të ish drejtorit ku thotë që nuk mund të kryet backupin OSB, kemi deklaratën e punojësve të ministrisë IT-ve që deklarojnë në prokurori që është tentuar të kryhet backupi në hard disk të jashtëm. Pra këtu kemi një mashtrim nga kryeministri, nga ministri i mbrojtshëm, nga drejtori i IT-s. Vim tek pjesa tjetër ku specialistja në fjalë deklaron dhe për të vazhduar me pyetjen tuaj. Po. Që backupi është tentuar ose eksport jo backupi është tentuar të kryhet në një hard disk të jashtëm, deri në momentin që unë isha aty janë kryer 500 gigabajt. Dhe në momentin që unë kam shkuar në zyrë kam gjetur hard diskun bosh. Të nesërmen ka gjetur një hard disk që ishte bosh. Kjo është hetimi më i thjeshtë dhe për nivelin IT një hetim që dhe një ekspert IT me minimumin e aplikacioneve, jo të flasim me laboratoret që ka prokuroria, SPAK-u dhe Amerikanet, pra çdo kolegimi mund ta kryej, mund të merret ai hard disk, një aplikacion që mund të gjendet falas në internet, mund të bëhet recover pa përjashtim çdo gjë që është shkruar në atë hard disk. Nëse në këtë hard disk ne gjejmë 500 giga material, informacione të cilat pranohen dhe deklarohen nga punojësit e policisë të shtetit, i bie që ky është hard disku, i cili nga friga, ndoshta nga që ishte i paledzueshëm, etj., është fshtirë dhe është bosh. Ama, nëse na rezulton që në këtë hard disk të dorëzuar në prokurori, nuk ka asnjë informacion i cili lidhet
me Teams-in bazuar në deklaratat e specialistëve të IT-s, automatikisht ky hard disk është ndryshuar. Pra, është një hard disk tjetër thua. Dhe 500 giga informacion janë jashtëzakonisht shumë nëse si thua ekstraktohen nga një database. Sa përqind të gjithë informacionit që kanë dashur të ekstraktojnë janë 500 gigabajt. Atëherë nuk e di, por në momentin që kërkohet, në momentin që kërkohet bëhet ekstrakt nga databaza, në përgjithësi queryt ose kërkesat që bëhen, bëhen për informacionin që ty të nevojitet, jo të gjithën, sepse informacioni im ju asigurojë që nuk i hynë në punë gjithashtu dhe juaj. Pra 500 giga informacion, nëse kanë qenë të letuar, të dedikuar me target, individ, organizata, qytete të ndryshme, janë mëse të mjaftuar për të pasur çdo informacion që juaj. Po mirë, atëre këtu më shpjego diçka. Po pra, ka, nuk është i gjithë sistemi në 500 gigabajt, duhet të jetë shumë pak nga është, sistemi logjikisht. Ka shumë të drejtë Besmiri, okay. Është i selektuar dhe kjo është gjë e më rëndë. Atëre, ja rim pak këtu. Pra, kë kanë selektuar? Pra, Besmir, në këtë procedurë që kanë bërë, në emër të kryerjes së një backupi për të është backup. Po them në emër. Besmir, më dëgjoj me vëmendje. Duam të jemi korrekt, ata kanë deklaruar që po bënin një backup në bazë se kishte një analizë risku që kishte bërë drejtori i ri për rrezikun e informacionit dhe donin ta kishin një kopje në një hard disk, ta mbanin kasafort në rast se do kishte ndonjë sulm kibernetik dhe do fshinte gjithë të dhënat e Teams-it. Tani më thuaj pak, sa shanse ka që gjithë informacionin që është në Teams, nga ora 1 që ka nisur ky proces, me gjithë vështirësitë që kanë hasur në pengesat që ju kanë bërë, le të themi, ata që nuk kanë bashkëpunuar në këtë proces, deri në mesnatën e ditës së nesërme, në orët e para të mëngjesit, ta arrinin të selektonin ato informacione që ju dueshin që t'i bënin bashkë në 500 gigabajt dhe le të themi t'ishte maksimumi apo ajo çfarë donin të kopjonin nga Teams-i. Sa kohë ka për të bërë këtë selektimin me detaje? Duhet të flasim diçka, si për backupin, si për ekstraktin, nuk fillon puna në momentin e ekzekutimit. Pun ka pun para përgatitore. Nëse puna para përgatitore, po. Ka qenë ashtu siç duhet, disa orë janë më së të mjaftueshme për të bërë query, pra për të kërkuar dhe për të eksportuar nga databaza gjitha dhënat e nevojshme. Por siç e thashë shumë e thjesht, mjafton të analizohet ai hard disk. Nëse në atë hard disk gjenden 500 giga të pranuara, të deklaruara nga IT-t e shtetit, atëherë jemi në rregull, informacioni është aty, nuk ka dalë. Nuk e dim, a është gjetur diçka në atë hard disk? Dim që prokuroria e Tiranës i ka kërkuar ndihmë SPAK-u dhe gjithë analizën e serverave dhe të gjithë analizën e veprimeve që janë bërë, besoi Karamuço edhe të gjithë të tjerë që kanë DNA edhe të këtij hard disku që është dorëzuar prokuroria, ka bërë SPAK-u në mënyrë të specializuar. E ka bërë amerikani. Okay. Partnerët amerikan, të cilët kanë dhuruar laboratorin e fjalës së fundit të ekspertizës teknologjike në SPAK, dhe SPAK-u në përmjet specialistëve disa dhe të ardhur, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka dhënë certifikimin e një fakti juridik. A i fakt juridik i cili është mbajtur për 8 muaj i fshehur. Është vërtetuar çfarë? Është vërtetuar ndërhyrja në sistem, dhe eksporti. Dhe eksporti po, i të dhënave. Tani, e para duhet parë, më falë. Është bërë eksporti. Është bërë eksporti. SPAK-u e ka verifikuar që eksport... Atere duhet parë, më falë. Jo, vetëm një sekundë, Besmir, të lutëm, miku im. Vetëm pak vëmendje, Besmir. Atere duhet parë, e para, se ky është një hetim që po vazhdon. Po, dhe unë gjej rastin, të falenderoj, hap një parantez, falenderoj prokurorën e çështjes, Anisa Qilimin, me shumë integritet, ka pas shumë ndërhyrje, deri dhe përplasje. I kanë thënë çojmë policitë të shkencore, masit policitë shtetit. Bëja aty, merë një ekspert privat, kupton për të mbyllë të histori. Jo, do të çojmë laboratorin më seriosin e kemi sot, është i SPAK-u. Dhe i laborator sot ka shpëtuar të çështje dhe e kanë nxjerrë në dritë. Ndryshe kjo do ishte mbyllur dhe këta shpresonin që kjo të mbyllej kështu në këto rrugët që i din këta, sepse kështu i mbyllin gjithmonë gjëra. Tani, hetimi vazhdon për çfarë? E para, kë ke selektuar ti zotri? Ke këto të dhëna në Teams. Sa ke selektuar njerëz? Ke selektuar subjekt. Këto mund të na e thot SPAK-u ose mund SPAK-u t'ia thot prokuroria. Do dalin gjithë. Do dali kjo. Një. E ka besoj si një analizë. Po pra, kjo është një. E para kë ke selektuar? E dyta, kush t'ka urdhëruar ti? Se ti vet nuk e ke bër. Ti vet nuk e ke bër. Do dalin në komision parlamentar kjo histori. Hetimor. Ti vet nuk e ke bër këtë. Kush t'ka urdhëruar? Kush t'ka dhënë ty garanci që bëhem mos çaj kokën atë në mbrapa? Kjo është e dyta. Dhe e treta, çfarë qëllimi ke pasur? Ky është qëllimi rivaliteti?
politik, i thjesht, i strukturave caktuara që lozin nga njërë në nërëgoz, e të majtë dhe djata, unë si vi fare politik, dhe smerën fare me këta, por mund tjetë dhe në e agendur, tjetë dhe në i krimi organizuar në brapa. Kjo duhet gjithër pa tjetër. Që çaloj është bërë këtu. A mund të dali prokuroria në gjithë në është përmendur edhe në emisionet të bilancit. Dhe shumë drejtë kjo, janë tre komponent këtu, që kanë një pyetje shumë të madhe. Nga e kanë marrë, do më thënë, kush ka pasur interes, nga e kanë marrë garancin, dhe ku kanë vajtur të dhënat. Ka do mlesh pak të krimi organizuar? Okej, tani, edhe nëse ke informacion, me asa e keni ndjekur ju, do më thënë, prokuroria sot, mund të shkoj në përmjet Ervin Muçës në të gjithë këto përgjigje të këtyre pyetjeve të rëndësishme. A ishte i vetmi person në dieni, cili ishte qëllimi, cili ishte arsyeja, mund ta përdorte krimi organizuar apo? Unë kam thënë dhe kam bindjen time që këta njerëz janë i kam quajtur kurtizanët e pushtetit, pjesë e një entourazhi të caktuar, të cilët ngëlltisin një luftëqor këtu dhe e vjellin diku tjetër. Siç është rasti i Ervin Muçës. Ka gjasa të ketë ditur Ervin Muça qëllimin e vërtet të operacionit që po kohëndon? Absolutisht që po. Të gjitha rrethana të çojnë tek një mendim që ky njeri është përdorur, siç është përdorur tek kadastra, siç është përdorur tek tatimet, siç është përdorur për pagat që dolën. Pra nuk është rastësisht që përzihet. Përzihet një element, e kupton? Dhe merret katapultohet dhe brenda ditës i jepet dhe grada në policinë e shtetit. Duke si detyra që i jepen për institucione të dhe na thot neve që un jam drejtues i lartë i policisë së shtetit. Është fakt. Është çfarë nuri? Po nëse ja japim gradën kështu brenda ditës sigurisht është. Formalisht ishte ai. Po pra. Por që un të kem besim që do dali se kush në të vërtetë ka porositur Ervin Muçën për të marrë këto dhëna dhe për çfarë arsye? Unë besoj që jo. I the Ervin Karamuçës më lër pak kohë dhe hapësirë të krimi organizuar. Ku do të dalësh me krimin organizuar? Shumë shkurt. Sepse neve kemi disa ngjarje kriminale në Shqipëri. Do të përmend vetëm njërin prej tyre, ajo që ka ndodhur në janar të vitit 2021 në Don Bosco, ku u vra një person i pafajshëm dhe plagosën 3 apo 4 tjerë, ku porosici i vrasjes e ndiqte shënjestrën e tij me timsin. Shënjestrën e tij të vërtet nëpërmjet timsit. Bravo. Po, një operacion kaq i madh për paguhet shumë. Nëse unë nuk mendoj që ka. Ja, ta gjej pra zotin Hoxha. Kjo është një pjesë. Se e kanë më të thjesht grupet kriminale të korruptojnë një polici që aksë. Se çfarë do të me nuk e kush ka që pritemi. Një sekond, pritemi. Lë gjurmë policisë. Krimi organizuar. Ta mbaroj tani edhe do vite këtu. Të lutem. Vjes Martina është ndjekur nëpërmjet timsit nga grupi rival. E kuran Billa është ndjekur nëpërmjet timsit. Po atëherë timsi nuk ishte prekur. Një sekond, ta lagjë. Nuk ishte gjallë, ishte i prekur, ishte i çatëri ishte i prekur. Timsi nuk ishte kur ta them nuk ishte prekur, nuk ishte ndodhur operacioni dygushtit. Nuk ishte marrë dikush në dorë, ta kishin në dorë të vetme. Që do të thotë ata akses kishin, pa marrë gjithë serverin dhe pa kopjuar gjithë të dhëna. Kolegu po thotë për shkak se kishte pëlqyer disa herë këtyre. Hajde ta marrim gjithë. Timsi, hajde ta marrim gjithë, tash futim gjithë. Po e kuptoj. Edhe nuk lodhem, nuk lodhem lartë poshtë. Sigur doli kjo puna e pagave. Kur ke punë paga, më thoshin mua, po i dyshuar ka qenë Ervin. Shumë të vogël e kishe pagën ti. Po. Më kupto, atje. Kështu që okay. Pse jo? Ne kemi të ky dyshim që Grelaçi. Që ta si parantez, që ta ndajmë. Krimi organizuar realisht në Shqipëri është vështirë ta ndash me politikën. Unë kështu është faktuar gjatë gjithë kohës. Dhe nuk mund ta përjashtoj krimin organizuar, përjashtoj atë krim të organizuar i cili thjesht dhe vetëm pa përzirë me politikën, mund të ketë ndikuar tek marrja e dhënave dhe të ketë pas interes dhe mundësi, kapacitete ekonomike ka, por nuk ka mundësi tjera logjistike për ta vënë zbatim. Sepse krimi i organizuar nuk e emëroi drejtor atje ku ishte ato të tjera te akshi dhe tek tatimet e ke doganat, ku njëjtën ku dimë që jo. Ku dimë që jo. Nëse krimi i organizuar është, po pra, është njësh me politikën atë. Sepse politika, po pra, është krimi i organizuar nuk mund ta bënte me grad madhore në policinë e shtetit. Nuk mund ta vendosë drejtor të timsit të teknologjisë dhe informacionit në policinë e shtetit. Nuk mund të krijonte një departament vetëm për Ervin Muçën. Por këtë e ka bërë absolutisht politika. Ne nuk duhet flasim absolutisht me ndikim dhe me përzgjedhje dhe me dorë të fortë politike. Dakor. Është bërë, sepse është kel çdo normë, çdo ligj, çdo rregullore. Imagjino as vërtetimin e besueshmërisë në lagjet te komisariatet që është A-ja dhe për punës policisë rolit bazë
ky nuk e ka ndosje në ti personale. Ky s'ka as deklarat kështu dekriminalizimi, nuk ka asnjë lloj dhënë, nuk ka asnjë certifikat sigurie. Mos bien përsëritje, këto jo, janë prova dhe fakte që po. Imagjino, pra nuk është thjesht krim i organizuar, se krimi i organizuar gjatë gjithë kohës të. Jo, nuk thash është thjesht. Krimi i organizuar te interes ka gjithmonë. Është aspekt që dakord, dakord, se nuk ka më pak prova edhe, thash. Absolutisht, edhe. Nuk thash pak më shifra kolosale për ti. Ka pamundë krimi i organizuar pa i duart fuqishme politike. Edhe zoti Hoxha tha që sado i rëndësishëm të jetë krimi i organizuar ka gjithkohë. Nuk ka aq fuqi sa të emërojë brenda ditës si njëri të japi gradën drejtuesi lartë ndaj gjithë operacionit. Mund të thotë mund të ndodhë tjetër me një ekip të tërë. Un thash që është një enturazh. Kupton që këta njerëz i merr dhe i katapulton. Kupton, pa politikën nuk e bën dot. Të lutem, të shkoj një publicitet se kam të detyrueshëm, shumë i shkurtër edhe kthehemi më pas për të zauruar edhe pjesë të tjera sepse ka kaq shumë detaje në këtë skandalin e madh të Teamsit sa është shumë e vështirë të zaurojmë të paktën deri në detaje sot, po të mbetemi te gjërat kryesore që të kuptojmë në çfarë pike është kjo ngjarje dhe deri ku mund të shkojë ky skandal.